përsot do bëjmë një tavë me presh. Na duhet një racion mishviçi, domate, qep, majdanoz, presh, vaj, piper i zi edhe kripë. Mishin me presh mund ta bëjmë edhe me mish derri, varet nga preferenca si konsumoni mishin. I kemi larë, i kemi pastuar presht, i kemi hequr gjethet e dëmtuara. Tani fillojmë skuqjen e mishit, grim qepët, edhe ato pak bishtat që na kanë mbetur së bashku me qepën, i skuqim. Pastaj grim domate, një kokër domate lem për sipër për ta prerë feta feta për ta mbuluar sipër tavën, edhe majdanozin. Japim një skuqje të lehtë, i zgjim nga afër 50% të tyre. Dhe pastaj i shtrojmë në tavë dhe hedhim masën mbi preshët. Do shojmë përsëri. Në tendere kemi vënë mishin të kaudite. E shkojmë nga të dyjanë. E lëmë të të marri një kuqe të lehtë. Dhe në kohë të kuqe të mishin, vazhdojmë grim qepër. Vazhdojmë grim qepër. Gjithmonë qepët i grini në kubik të vegjël. E kemi grirë gjysmë. Vazhdojmë grirë gjysmën tjetër. Vazhdojmë grim dhe qepën tjetër. I hedhim edhe qepën që grim më përpara. E vazhdojmë i skuqim së bashku. Në kohë që qepa skuqet, vazhdojmë grim dhe këto një pak bishta gjeteve të preshit. I ka ordisim së bashku me qepën dhe mishin. Kojmë i edhim me mishin. I edhim edhe bishtat e gjeteve të preshit që grivëm. Vazhdojmë të orgjisim deri sa mishi t'i skuqur edhe qepa t'i dhullur t'i zvetër. Ndërkohë që skuqet qepa, vazhdojmë grim dhe domatet. Domatet i kemi pastruar nga lëkura, i kemi hequr edhe zemrat. Edhe vazhdojmë i grim. Edhe domatet njësoj si qepët i grim në kubik të vegjël. Kemi grirë një domate. Vazhdojmë grirë edhe domaten tjetër. Kemi grirë të dyja domatet. Tani shkojmë jetën ke gjela. E të skuqër mishë në qepër dhe reprishë. Tani jetën dhe domatet. I grirë më rëkara. Ka ordisin të bashku.
dhe i përzirë vazhdimisht, deri sa domatja të tretesh të bëhet mish me qepat. Domatja është tretur. Tani edhi një gotë me ujë. E lënë të zi mishin me qepën dhe me domate deri sa mishin të bëj 50% zjerin e ti, pasaj vazhdojmë i shtrojmë në tavë bashkë me preshin. Ndërkohë që mishin zjerë, ne vazhdojmë grim preshat. Preshat të mundojmë të presim në formë diagonale, në këtë madhësi. Kështu do t'i grim të gjitha preshat me radhë. I kemi përfunduar së grilli edhe preshin. Grim edhe majdanozin, të cilin e lam e pastruam nga gjethet, e bëjmë gati për ta hedhur ke gjella. Kemi përfunduar së grilli dhe majdanozin. Si mishi ka zirë 50%, edhi majdanozin. Luajmë edhe pak piper. Edhi me dhe pipër. Lëm 2 minuta sa të zbutet majdanozi të marrë edhe mishi kripën, e pikim dhe me shtrojmë në tavë. Me shtrojmë gjellën në tavë. Kemi marrë tavën e baltit, edhim në të thelat e mishit. Edhim edhe një shtres me qepën dhe vazhdojmë shtrojmë preshin. E mbulojmë tavën me copat e preshit, të cilat i kemi prerë diagonal. E kemi mbuluar komplet mishin. E edhe nga sipër, e mbuluar. Tani ne nuk i jedhim ujë, sepse preshi lëshon vetë lëngu në ujë, po tani e mbulojmë për sipër me fetat e domates që preva më përpara. I vëmë dhe kapakun dhe e fusim në furrë, e lëmë për rreth 1-2 orë në temperaturë të ulët. Për mua temperatura e ulët është 270 gradë. E kemi hequr tavën nga fura. Tava ka përfunduar, e lëmë të ftohet dhe servirim në pjatë. Kjo ishte tava jonë
me presh për sot. E kemi serviru në pjatë, tavën me presh. Kjo ishte menuja jon për sot. Ju bëftë mirë.